Dhe ja këtu tani jam bashkë me këshilltarën për arsim të lartë, Arita Golan, me të cilën do të flasim sot rreth mbështetjes që do të bëjë Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë me bursa për studentët e dalluar, por dhe për kategoritë tjera. Rreth 3 milion euro do të jepën bursa për studentët e Universitetit të Prishtinës, por po besoj edhe të universiteteve të tjera publike. Arita, mirë se erdhe. Mirësi u gjeta, Mirita, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe nga ana juaj. Një hap i mirë, besoj dhe një vlerë jo dhe e vogël për të ndihmuar ata të cilët definitivisht e kanë mendjen tek studimet. Po, këtë vit Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit e ka rritur vlerën e bursave. Për herë të parë studentët e dalluar paguhen nga 1000 euro. Arita, nëse mundesh pak më afër mikrofonit, sepse studentët e dalluar paguhen nga 1000 euro. Uh-huh. Këtë vit për herë të parë po ashtu kemi hapur thirrjet për mbështetje financiare për 5 kategori të ndryshme të studentëve. Thirrja e parë, pra synon të mbështes të gjitha vajzat dhe gratë të cilat studiojnë në fushat e shkencës, teknologjisë, inxhinierisë dhe matematikës. Kjo thirrje është e hapur për të gjitha vajzat të cilat për herë të parë regjistrohen në vitin e parë të studimeve dhe për vajzat të cilat kanë përfunduar me sukses vitin e parë dhe të dytë në këto fusha e që kanë arritur të pak të notën mesatare 8 e lartë. Do të një mbështetje t'ju bëhet atyre femrave të cilat do t'i zhvillojnë këto fusha sepse kemi mangu, besoj. Po, ndonë se pjesëmarja e vajzave grave në këto fusha po vjen gjithmonë duke u rritur. Synimi jonë është që të fillojmë t'i mbështesim nga viti i parë dhe t'i përcjellim deri në përfundim. Regjistrimet në këto fusha, pjesëmarja domethënë e vajzave është e lartë. Mirë, po përfundimet apo diplomimin në këto fusha mbetet ende në nivel më të ulët dhe synojmë ta rrisim. Po, historikisht të kanë qenë fusha të cilat kanë pas pjesëmarrje më të madhe nga burrat. Për shembull, në fakultetin ndërtimtarisë shumica kanë qenë burra, por edhe të inxhinierisë fatkeqësisht. Mirë, po viteve të fundit kjo ka ndryshuar. Për këtë arsye ne edhe kemi vendosur ti përkrojmë, kjo është viti i tretë që ne i përkrojmë këto vajza. Dhe synojmë që këto vajza edhe të diplomohen dhe karrierën e tyre ta vazhdojnë në këto fusha. Kjo është natyrisht një nxitje që ju bëhet edhe femrave të tjera, do thotë që edhe ato mund të jenë inxhinierë të ndërtimtarisë dhe të fushave të tjera. Po, gjithsesi ky është synimi jon, për atë ne fillojmë të mbështesim ato që nga regjistrimi, nga viti i parë, pra kur nuk ka notë mesatare, mjafton vetëm të regjistrohen, të aplikojnë për këtë mbështetje financiare dhe normal nëse ato kanë arritje më të larta akademike ose të paktën notën mesatare 8, ne do t'i mbështesim edhe në vitet në vijim. Po, kjo do të jetë nga ka qenë, do të thotë nga ky tetor apo do të jetë prej kjo thirrje është nga ky tetor. Nga ky tetor. Por, është vërejt, qenë... po. A është vërejt do të një interesim më i lartë për shkak të këtij stimulimi që e keni bërë? Po, ka definitivisht interesim shumë të lartë vajzave të regjistrohen në këto fusha. Ky është viti i tretë që ne i përkrojmë vajzat që studiojnë këto fusha dhe kemi vërejt që gjithmonë vajzat cilat studiojnë ose që regjistrohen në këto fusha është më i lartë. Po. Por megjithatë do të mbështesni edhe studentë të tjerë, do thotë edhe nga lëmi të tjera, edhe në grupet e studentëve që janë më të marginalizuara gjithashtu, personat me aftësi të kufizuar, do thotë keni bërë një ndarje të atyre të cilët kanë nevojë më shumë për mbështetje financiare. Gjithsesi, thirrja e dytë, e cila është hapur, ka qenë për studentët e nivelit bachelor dhe master të gjitha universiteteve publike në Republikën e Kosovës. Nota mesatare për këta studentë është pra nota mesatare 9 e lartë, pra me arritje të larta akademike, por duke parë që studentët me aftësi të kufizuara ende kanë shumë sfida dhe pjesëmarrja e tyre në arsimin e lartë është 8 e ulët, ky kriteri notës mesatare nuk vlen për këtë kategori, pra studentët me aftësi të kufizuara mund të përfitojnë nga kjo thirrje pa kriterin e notës mesatare. Pa pas notën 9, do të edhe me notë më të ulët. Edhe me notë më të ulët. Po ashtu, edhe studentët nga komunitetet Roma, Shkali dhe Egjiptian
brenda thirrjes së dytë të nivelit master për ta vlenë kriteri notës mesatare 8, edhe kjo për të stimuluar dhe motivuar që këta student edhe të fillojnë edhe të përfundojnë studimet e tyre master. Ne po ashtu e kemi hapur edhe thirrjen për komunitetet romashkali dhe egjiptian për nivelin bachelor, i cila vlen për të gjitha universitetet publike të arsimit të lartë. Ne synojmë që të mbështesim të pak të 100 student nga këto komunitete. Me çfarë vlere? 1000 euro. Vlera e bursës për gjitha këto thirrje është 1000 euro bitis. Për student, po. Po për një vetë akademik. Për një vetë akademik, po. Pra këta student të cilat i përkasin këtyre komuniteteve mund të aplikojnë në këtë bursë. Do të përkrahen edhe studentët të cilët për herë të parë regjistrojnë vitin e parë akademik dhe studentët e vitit 2, 3 dhe 4, të cilët nuk, për këtë kategori nuk kemi një notë mesatare, mirë po sigurisht fillojmë me studentët të cilët ka notë mesatare më të lartë dhe deri ta ata më të ulët. Po. A vremi që ka knaci në mesin e studentëve do të me këto bursa, me këto stimulime të cilat i jepni? A duken për ata mjaftueshëm? A keni kërkesa të reja të cilat i merrni? Kërkesa ka gjithmonë. Studentët janë të kënaqur me këtë vlerë të bursës, ndonëse nevojat e tyre janë të larta dhe kërkesa kemi shumë të, nga të gjitha kategorit, prapë se prapë është një motivim të jetë i madhë për ta, për të vazhduar studimet, kur e dim që tani më arsimi i lartë publik është falas, dhe këta student këto para i shfrytëzojnë për qëllime të tjera për të përfunduar vitin akademik. Falas? Falas. Niveli bachelor dhe master është falas, dhe në thë nuk ka pagesë semestrale apo vjetore. Kjo, nuk e di këtë informacionë sa është i shpërndam në, në opinion? Po, po, ta është ka disa vite që sistemi lartë publik është falas, nuk ka pagesë semestrale apo vjetore për se u bazova kur unë kam përfundu studime, s'ka qenë kështu, ka qenë pagesë, por me gjitha të ka qenë një pagesë simbolike, taman, taman ka qenë. Taman, po tani më nuk është fare dhe studentët mund të studiojnë në çfarë do fushë në universitete publike pa pagesë. Pa pagesë, po, super. Sa po vreni do të të që studentët në gjeneratat e reja po kërkojnë që të kryen studimet të cilat janë në hap me kohën dhe ku kemi kuadrot deficitare, do të të këtu shumë e rëndësishme që të bëtë stimulimi të re. Ne kemi shumë student cila tani më po drejtohen në fushat e shkencës, teknologjis, inxinjeris, përshkak që për momentin këto janë fusha më të kërkuara. Ndonë se kemi ende fusha të tjera deficitare, ku po mungon interesimi studentve. Në cilat, për shambull? Po, i kemi fushat egzakte, për shembull matematikën, fizikën, shkencat egzakte, po ashtu edhe albanologjiku ka... Kjo është shumë e çuditshme. Kjo e albanologjikut këtë vit ka qenë super lajm, ku në albanologjik do të për para disa vitesh, ka qenë e pa mundur do shta të regjistrohesh për shkak të numrit edhe kërkesave të mëdha, ndërsa këtë vit më duket kanë qenë vetëm 6 aplikime për të studiu në albanologjik. Kjo është shumë, shumë, shumë e çuditshme. Po, tash shumica studentëve po po vijojnë studimet e tyre në fusha që kërkohen në nivel botror dhe jo në në fusha të caktuara. Në nivel tregu, gjithashtu po tregu ka mundësi që ti punoj. Por ne kemi menduar që nga viti i ardhshëm të fillojmë të orientojmë edhe mbështetjet financiare në fushat deficitare. Prandaj edhe albanologjiku do të jetë njëra prej tyre. Matematika do të gjithashtu fizika, matematika, besoj. Fizika, do të thon fushat eksakte të studimit. Por prapë se prapë ne kemi pa që ka pas një rritje në interesim për shkak të mbështetjeve financiare të drejtohen edhe në këto fusha. Sidoqoftë, pjesëmarrja mbetet ende e ulët dhe ne synojmë që të rrisim këtë pjesëmarrje në këto fusha. Po. Megjithatë ka një numër të madh të studentëve të cilët nuk gjejnë shumë hapësirë ndoshta për studiuar në studimet pas diplomike në vendin tonë. A jepni bursa edhe për studentë të tillë të cilët ndoshta duhet që të shkojnë dhe studiojnë jashtë vendit? Mirë po që ma pas kanë obligime ndaj institucionit që të kthejnë dhe njurit e tyre të kthejnë këto.
Faktikisht ne mbështesim këtë kategori. Thirrja e PEST synon të mbështesë studentët që studiojnë në top 150 universitetet më të mira në botë sipas listës Shanghai. Shuma për këtë kategori është 7000 euro, duke ditur se këta studentë kanë obligime më të mëdha financiare, ndoshta nuk kanë bursë as të pjesshme dhe të gjitha shpenzimet duhet t'i mbulojnë vetë. Sidoqoftë, ne nuk i obligojme do e mos të kthehen të punojnë në institucionet tona, për shkak që është një shumë që nuk e mbulon ndoshta as 50% të studimeve të tyre, por sidoqoftë ata e nënshkruajnë një deklaratë të zotimit që do të kontribuojnë për vendin e tyre. Dhe kanë kontribu ndër vite? Ndër vite kanë kontribu, të paktën e kanë prezentu Kosovën në shumë gara ndërkombëtare, në universitetet të ndryshme, në mënyrë më të mirë të mundshme, që edhe Kosova në fakt prodhon është një lloj kontributi edhe kjo. Po, student të tillë. Por si do qoftë, këta student shumë shpesh kthehen në Kosovë për të kontribuar në mënyrat e tyre. Po, varësisht se çfarë atmosferë, çfarë tregu të punës gjejnë, do thotë. Po, edhe një çështje tjetër, flitet shumë do thotë për studime ndoshta që në Universitetin e Prishtinës mësohet shumë ana teorike, mungon shumë ana praktike, sidomos në fushat të caktuara. A është rëndësishme që këto të investohet dhe ato bukurshëm? Po, ne jemi duke punuar që universitetet të lidhim ngushtë me tregun e punës dhe disa prej tyre edhe ka filluar. Për shembull, në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj, numri i të punësuarve pas diplomimit është shtetë i lartë, sepse fusha e tyre është e lidhur ngushtë me tregun e punës dhe me kërkesat e tregut të punës. Sigurisht, kemi fusha të studimit, ku kemi ofert më të madhe se sa kërkes nga tregu. Si që dihet, në shafusha ekonomisë dhe juridikut, ne gjithmonë kemi nevoj për ekonomistë e juristë të rinjë, por se universitetet prodhojnë më shumë se sa që ka nevoj ose ka kërkes nga tregu. Ne jemi duke punuar që të lidhim ngushtë fushat e studimit, programet në që jepen në universitetet publike, t'i lidhim ngushtë me tregun e punës dhe kërkesa që i ka ky treg i punës, për si do të qoftë ende mungon një analizë e thellë për këtë kërkesa dhe ofertë të tregut. Si do të qoftë, ne jemi duke punuar në atë pjesë dhe për mes thirjeve që i hapim për bursa për mbështetje financiare, do t'i drejtojmë edhe këto kërkesa që i ka tregu. Po. Ku jemi më keq? Më çfarë fusha qëndroi më keq? Në çfarë fusha qëndroi më keq? Po definitivisht në fushën e arkeologjisë, albanologjikut, fatkeqësisht po më duhet interesant kjo më u thënë të albanologjikut. Po. Kjo është shumë e çuditshme. ndonse ka studentë që kanë përfunduar nivelin bachelor, ata rallë herë drejtohen në institucionet publike ose institucionet arsimit lartë për të studuar në nivelin master ose edhe për doktorat në këtë fush. Në këto fusha kemi mangësi, por që duhet t'i adresojmë edhe t'i përcjellim gjeneratat. Edhe që ka nevoj për këto fusha, si do që ka nevoj për gjeneratat e reja? Ka nevoj, sepse këta kemi edhe studentë cilët studiojnë edhe në shtetet evropiane në këto fusha, por jo me do e mos që kthehen në Kosovë. Qëllimi jonë është që këta studentë ti përcjellim ndër vite edhe që investimi jonë këta studentë të kthehet në Kosovë edhe jo në vendet tjera. Jemi në fund bisedës, Arita, me gjitha të është diskutu bukur gjatë, dhe thot, me qenë se ju e keni në nënbikëshyre, dhe thot, edhe arsimin e ultë dhe arsimin e mesëm, po ashtu dhe të lartin, për shkollat profesionale, dhe thot, si që veprohet në shumicën e vendeve të zhvilluara, jo, me do e mos, se cili duhet përfundoj studimit dhe ata që shkoj edhe në doktorat, nuk qëndroj mirë me shkollat profesionale, ende? Nuk qëndroj mirë, si do qoftë, është hera e parë që në Kosovë janë hapur 12 profile të reja të arsimit dual. Edhe këto profile janë të lidhura ngushtë me tregun e punës. Ne kemi vërejtur se studentët zakonisht janë drejtuar
për studime në fusha të ndryshme nga ajo si çka kam përfundu arsimin e mesëm apo edhe profesional. Më herët arsimi profesional ka qenë 4 vjeçor që studentët cilat kanë zgjedhur shkollat profesionale nuk ju ka konvenu me të përfundojnë studime apo shkollë 4 vjeqare, për diri sa moshatarët e tyre shkollën e mesme kanë kryer pas 3 viteve. Ndërsa, kjo sistem tani ka ndruar, kemi 12 profile të reja të arsimit profesional apo dual, edhe është tjera parë që arsimi profesional lidhët ngusht me tregun. Cilat ju në këtë lam miqoj përmendit disa prej tyre që po i kemi edhe të shkencës, makineri dhe gjitha fusha tjera, po është edhe fluktaria, ose të tjera fusha cilët studentët po. Sa pa interesi e ma e vërinë dhe të që... Interesimi është rritur për shkak se këta student 50% e kanë pjesën teorike, ndërsa 50% të lidhur me biznes. Shkollat profesionale tani më janë të lidhura me biznese, dhe këta student kur përfundojnë studimet e tyre profesionale, shkollën profesionale, e kanë edhe pjesën praktike dhe teorike. Pra ndaj është rrit interesimi, por presim edhe të rritet edhe në vazhdim. Po, çka na mbetet të bëjmë, do të thotë tutje, aty ku jemi më së keqi dhe ku po punani? Më shumë po mendoj. Ne po punojmë gjitha fushat, sidoqoftë disa fusha kërkojnë koncentrim më të madh ose punë më të madhe. Ne jemi duke punuar të rrisim cilësinë arsimin e lartë, për shkak se kemi shumë student cilët studiojnë, por që jo gjithmonë cilësia është në nivelin që ne dëshirojmë. Ne po punojmë që universitetet tona të kenë të ofrojnë mjaftushëm programe. Këj bjen që dhe do të punu shumë me kuadrët. Me kuadrët, po, që të ofrojnë programe të tyre mirë po të jenë cilësore. Jo të kemi shumë fakultetet të një fushë caktuar e pak cilësi, për të kemi ndoshta më pak programe. Kuantitet e kualitet. Më shumë kualitet. Pra ndaj po punojmë në këtë sferë, po ashtu po punojmë edhe në arsimin profesional që ka qenë synimi qeverisë së Republikës së Kosovës, punojmë shumë në arsimin profesional, për shkak se shkollat profesionale në gjithë Evropën po avancohen, për të rësa në Kosovë kanë qenë të lëna pasdore, definitivisht. Por definitivisht tash jemi në hap me tregun. Me tregun. Mirë, në porojmë që çdo herë dhe të arsimi dhe të shkoj lartë e më lartë, sepse definitivisht ka nevoj që dhe në Kosovë, jo pse qëndron keqë, por janë shumë fusha dhe të që nuk qëndronë edhe aqë mirë, mirë po një përkushtim më i madhë, dhe të të një vëmendje më e madhë ndaj të gjithve. Me gjitha të egziston ajo siguria dhe kur studionë në universitet publik, duket pak më mirë se sa në universitetet private, që kemi shumë në vendin tonë, një numëri tyre kanë edhe cilësit mirë, e pjesa tjetër lë shumë për të dëshiruar. Po, sigurisht, ne synojmë që përmes ligjeve, udhëzimeve administrative apo dhe standardeve për akreditim, të përmirësojmë cilësinë. Jo gjithmonë të mbyllim këto kolegje private apo universitete private. Aty do të jetë asnjëherë qëllimi, po. Qëllimi nuk është ai, por të investohet në ngritje cilësisë, sepse kemi edhe institucionet arsimi të lartë privat, cilat kanë në fakt cilësi të mirë. Kuadro të mira dhe ponderin student të përgatitur. Sigurisht, prandaj interesi jonë si shtet është që normal të investojmë edhe në institucionet arsimit lartë publik edhe privat. Ashtu pra. Mirë, faleminderit shumë për prezencën e juaj, suksese në punë juve, suksese aq më shumë atyre të cilët janë në proces të studimeve të tyre. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, suksese. Faleminderit shumë.